Ka nisur në GJKKO seanca për kryebashkiakun e Tiranës Erion Veliaj, ku do të vendoset nëse do të kalojë apo jo për gjykim dosja ndaj tij. Sot ka vajtur në seancë vetë Veliaj, ku ka ngritur një sërë akuzash ndaj mënyrës se si po trajtohet çështja. Veliaj ka deklaruar se është paraqitur për herë të parë personalisht në këtë fazë dhe ka theksuar se mungesa e tij e mëparshme nuk lidhej me mosrespektim ndaj gjykatës. Ai ka sqaruar se nuk ka patur akses në asnjë dokument të dosjes, e cila përfshin rreth 60.000 faqe. Sipas tij, prokuroria i ka dorëzuar mbrojtjes vetëm një USB që ai nuk mund ta përdorë në paraburgim. Ai ka thënë se ky fakt e ka lënë pa mundësi të përgatitë mbrojtjen, ndërsa akuza ndaj tij për pastrim parash, korrupsion pasiv në disa episode, mosdeklarim pasurie, shpërdorim detyre dhe futje të sendeve të ndaluara në qeli, kërkon transparencë të plotë për t'u shqyrtuar. Veliaj ka kritikuar fort vendosjen e tij në kafazin e sallës. Ai është mbështetur në jurisprudencën e Gjykatës Europiane të të Drejtave të Njeriut dhe ka përmendur disa çështje ku gjykatat e vendeve të tjera janë penalizuar për të njëjtën praktikë. Ai ka sjellë në vëmendje se gjatë seancës në Gjykatën Kushtetuese, disa ditë më parë ka qenë i ulur dhe jo i izoluar. Sipas tij, trajtimi aktual krijon paragjykim dhe dëmton të drejtën për mbrojtje efektive. Kryebashkiaku ka paraqitur tri kërkesa konkrete për gjykatën: heqjen e menjëhershme të kafazit, dorëzimin e plotë dhe të aksesueshëm të akteve të dosjes dhe shtyrjen e procedurës derisa t'i garantohet e drejta për mbrojtje reale. Ai ka thënë se nuk mund të marrë pjesë në një proces ku nuk ka qasje në dokumente dhe ku pozicionimi fizik e paraqet si person të rrezikshëm pa asnjë bazë.